Po, sido që të jetë, Lëvizja Vetëvendosje ka fituar, është një rezultat me të cilin flasin numrat, nuk kemi nevojë shumë për ta komentuar. E vërteta është se VV ka dalë partia e parë, ka marrë një numër të konsiderueshëm të votave, por nëse më vonë do kemi rast të elaborojmë arsyen pse ka ardhur deri te ky rezultat. Po do ta kemi mundësinë, thuaj, thuaj arsyen, ti pse mendon që ka ardhur? Po thuaj konkretisht. Më shumë ka ardhur si mungesë e kapaciteteve të partive opozitare për t'u përballë me Lëvizjen Vetëvendosje, për të artikuluar qartë edhe për të shtruar programin e vet para qytetarëve, se sa si rezultat i një meritokracie të caktuar të Lëvizjes Vetëvendosje. Nëse i analizojmë gjithë faktorët që kanë ndikuar, i ndajnë në dy grupe, faktorët e jashtëm, që është vetë Vetëvendosja, edhe faktorët e brendshëm, që këtë rast janë partitë opozitare, po i grumbulloj ashtu. Te faktorët e jashtëm hyn gjuha që ka përdorur Vetëvendosja, politikat qeveritare që ka përdorur që kanë qenë në favor të fushatës zgjedhore, edhe ka arritur që t'ua imponoj partive opozitare gjithë strategjinë e vet elektorale. Tu e fillu prej bojkotit të mosbërjes së qeverisë, e dim nga zgjedhjet e kaluara deri te data caktimi i datës së zgjedhjeve. Me këtë rast partitë opozitare, këtë rast LDK-ja edhe të tjerat kanë dështu me u ballafaqu apo kanë dështu me artikulu qartë mendimin e vet pse nuk duhet të jetë data 28. Domethënë, ka qenë një strategji mirë e menduar e Lëvizjes Vetëvendosje dhe i ka pru partitë opozitare në atë pikë që kanë qenë të obliguara dhe të detyruara ta pranojnë si datë përfundimtare për zgjedhje. Faktori tjetër që thash janë problemet e brendshme të opozitës. Ju besoj se e dini se që nga zgjedhjet e fundit që kanë ndodhur, partitë opozitore, unë nuk di se liderët e partive opozitore kanë arritur ta pinë një kafe bashkë për të koordinu. Domethënë, edhe pse... Një kafe kanë pirë, po... po kafe kanë pirë, po zgjidhje s'kanë gjetur. Ata që dashtë pinë nuk kanë pirë, domethënë, liderët kryesorë s'kanë pirë kafe, ashtu unë e shoh, edhe nuk kanë arritur të koordinohen përballë Nëse tani vetëm pak Lëvizjes Vetëvendosje, po. Edhe pastaj mund të flasim edhe problemet e brendshme që ka pasur LDK-ja që e ka hyrë me një Nëse këtu s'kemi dilemë që Vetëvendosja është fituesi i madh i zgjedhjeve, po. Sepse është një fitore spektakolare. Pa dyshim. Kur e llogarisim këtë 50%-shin, kush është humbësi më i madh? Po, Shëndet Halil, se si duket ato çfarë po, konstatova është e vërtetë. Shëndet paç. Në bazë të numrave, humbësi është opozita, e në opozitë humbësi më i madh rezulton të jetë LDK-ja tash. Kështu i bie. Dorën në zemër, nëse ka humbur 6 deputetë. Në përkthim e sipër. Fatkeqësisht nuk do doja të ishte ashtu, por ja që